për paga flitet për mirësqenjen e tyne, pra. Dhe në këtë situatë, kur rrinë një pikë, kur diskutohet për çështjen e shkeljes së drejtave të njeriut, shuplakat janë më të ashpra në raport me neve për arsye të thjeshtë, sepse po cenohen të drejtat e njeriut siç po interpretohet deri tash. Dhe tash, këtu ka interpretime të ndryshme rreth diskriminimit pozitiv të sërbëve, por e vërteta është se pavarësisht se në vazhdimësi sërbët pra kanë qenë të diskriminuar pozitivisht me anë të ligje dhe të kushtetutës, tash po del e kundërta. Dhe qeveria nuk e di qysh ja ka qitë tahminin kësaj situate tu e pas parasysh shumë gjana. Tu e pas parasysh që po, ne si jemi shtet i konsoliduar ndërkombëtarisht ende. Ne kemi nevojë për njohje të reja, ne kemi nevojë për antarësim në organizata të tjera. Ne nuk jemi në A mund t'i bëjmë këto vetë? Ne nuk jemi në UNESCO, ne nuk jemi në Interpol, ne nuk jemi në Europol. Nuk na njohin 5 vende antare të Bashkimit Evropian. Nuk na njohin një pjesë e madhe shtete botës. Pa Amerikën ne se kishim marrë këto njohje. Dhe pa Amerikën dhe partner tjerë, ne nuk mund të marrim njohje tjera. Këta dhe me thonë, e kam provu që 3 vjetë e gjysmë që janë, a kanë marrë nëjë njohje apo ndë një antarësim. Dhe hapat që po ndërmerë qeveria, besoj që ishtë dasht me analizu, po flasë për ata, a afrojnë Kosovën ma shumë afer përëndimit, afer NATO-s, apo e largojnë? Nëse Kosovën e afrojnë ma shumë, unë kisha me qeni lumëtur për ambasadori Amerikan. Amerika po thëtë jo, po në largojnë. Dhe nëse largojnë Kosovën, prej NATO-s, prej Amerikës, interesi kujtë është. Unë kam dyshime te për serioze, se është agent ruse largimi dhe prishje e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do më thonë, në vazhdimësi është investu... Këtanë Rusia... Natyresht, në vazhdimësi është investu prej armiqve të shtetit tonë që këto raporte Kosova t'i ketë kësia me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ne kemi mbërritur në këtë pikë tash. Dhe ne fjalirë dhe kësaj. Ne po harrojmë që ne nuk jemi të pavarën asë sa i përket monedhës, bre? Ne monedhën e kemi euro të adoptu me këtu deri sa ne e dim që nuk është e jona. Ne nuk jemi antarë të eurozonës. Për qenë antarë e eurozonës ka super regula, dar da një din këto. Pra neve në... E fundi që hyri Kroacia, pas shumë vjetër që u bë antarë e bashkimit të Europian. Neve na është leju, pra. Na është leju për dorimi i euros. Njëherë ka pas një regulore të i shefit Ulmikut, pra për marken në 99-ën, pasaj si është ndru, me automatizëm e kemi marrë euro. Ne nuk kemi. Se s'ka pas me marka, se do të ndes të marka. A mendojmë na për një moment të caktum, se dikush atje mundet mi shku menja, në bashkimin e Europian me thonë, ej, qëtë monedë s'munim e përdorbre? Se diqysh është e jona, së është e juja. Pra, me dasht, me të shkaktu... Thani, se mund të shkoj aty, sa mas në shkoj, se tjetë dhe kjo. Jo, jo, nuk besoj edhe, oraj që mos tjetë kjo. Por, me një farë letësie, këgjat të madhe, ne flasim për monedhen që sështë e jona. Pra, këtu ka pas asi propagande, tu i kalzu Bashkimit Evropian se ne po e mbrojmë euron. Nga kush po e mbrojmë euron? Pri kujt po e mbrojmë euron? Pra, këto e në probleme të vazhdushme cilat kanë me pas pasoja. Zotë Pasarizja, mund të përmirësojnë këto raporte, pra po dëgjojmë ditë pas dite, javë pas jave, sidomos